Çiftelia është një nga instrumentet muzikore me të cilat identifikohet trashëgimia dhe e sotmja e kulturës tradicionale shqiptare. Ajo është një nga instrumentet e lashta muzikore, prej së cilës kanë rrjedhur disa nga instrumentet e tjera me tela. Por emri çifteli fillon të përdoret vetëm kur teknologjia bëri të mundur prodhimin e kordave metalike, sepse emri vjetër i këtij instrumenti muzikor është duter ose dutar, që përsëri shpjegohet vetëm nëpërmjet shqipes së vjetër, që do të thotë dy të tjera, pra dy fije. Përdoret fjala të tjera sepse në lashtësi kordat e instrumenteve muzikore bëheshin me qimet e tjera të kafshëve. Në Tiranën e zhurmshme dhe her pas here kaotike, ku njerëzit nxitojnë për të kapur punën, ku për hir të vërtetës profesionet janë të shumta, Pashk Çuni, dhe pse në moshën 70 vjeçare, nuk ka hequr dorë nga pasioni për të marrë me art. Ai në punishtin e tij prej vitesh prodhon instrumentin e çiftelisë. Pashku këtë profesion e ka të trashëguar në 3 breza. Gjyshi dhe babai i tij e po ashtu i ka mësuar dhe djalit të tij prodhimin e çiftelisë. Ne kemi shkuar në punishtin e tij për të parë nga afër si prodhohet një çifteli, por dhe për të na treguar më shumë për pasionin e tij. Është gjyshi, sipas asaj tabelës që kam realizuar këto, një mjeshtri tradicionale, ka prodhuar shqyr në vitin 1930, edhe ishte shumë i suksesshëm në këtë mjeshtri, pavarësisht se ishte edhe mjeshtrisë dronit përgjithshme, asaj kohe dhe kishte një vend shumë të madh në këtë zonë e Mjolnit. Edhe ai mori me veti babën, moshë të re, ka 12 vjeç ka qenë ka shumë, ka thënë baba. Edhe punoi ai me ta, pa të rezultat boll. Edhe ai përveç këtij arti si po është e madhe për ne, ai shtoi në mjeshtrit e kësaj profili, mjeshtrin e babës vet, dronit, mësoi edhe mjeshtrin e gurit, edhe të hekujt, sepse gurit do mjeshtri i hekujt këtu përgatit, edhe çiftelinë e boni shumë herë më të avancuar se gjyshi. Pse pikërisht pasioni për çiftelinë? Për çiftelinë, sepse kjo është një vegël tradicionale, shumë me vlerë në zonat tona. Bile unë kam një shtesë vogël sa ajo çiftelia në fillim në kohën e heroizmit edhe vajtor kur filloi, edhe kur të fitohet lufta, ajo fillon e bëhet këngëtare. Si Shqipënia ka rënë luftë gjithmonë. Prandaj vlerësohet vejla tradicionale dhe konga, baba kënojke ka shmerë, por jo organizohet, sa ishte koha atëherë, sa që nuk mund të imagjinosh në 30 herë me kënoj të isha kompjuter, edhe çiftelinë e rëndë. E mori prapë mua në këta, vejla kishte. Dhe unë e bona 7 vjeç çiftelin, ku isha, bashku e dhe punë. Kur ke qenë 7 vjeç, po, e bona edhe më thatë lumë. Fillova më një duke shtonë, me mësoj teknologjinë e dronave, pozicionin ka dovenose, se ka pozicion ajo. Tha, mjene lojnë droni se moni ju pretendoj ka atëhere, se si prifen qeseri, rumullakë, dugu i vogële, ku dion. Në më thënë, loj i druri që përdorit është vetëm mani? Pozicion, po, ju atëhere, moni arë, po moni ka dhe në gjithë mërë, po pozicionin lujnë rol malë, tuk ka paku të ke me fjetim ta. Ka paku të ke dhe dvejt, ka i ka pozicionin shkurt, si tjelë sa ma ta fërt fjet. Bishti të ke dhe vetë në teftë, që ato, me thënë, fjet rezistose, mos mi ishte motelet, du tjetë përballë përheqesh. Edhe ku pas e këtë grojët nga lgura, se ata rrahë kanë rezisten nga lgura, por se të grojët nga zemra plasaritës se anë i rezet e këdroni, që po këtë ato. E duke kalu kësoj, mësanej, kësoj ke mu duhet ka shem madhe, se kësoj me numra. Ka 48, 58, 60, 63, sepse këto llogaritja e përdret, e prodhon numra periodik kjo llogari, se tash e kam bën këtë teori dhe jam i arritur, ne quaj vetëm shumë i kënaqur, ai disha bollëzor, po kam bën pak kohë me studiuar. Po tek brezi i 4. Për brezi i 4 tash ndoj, shumë ashtu. Edhe ai filloi me mua, se ai ka qenë herë në shkollë, ka marrë mjekësor. Edhe i takoi me ardh prej anej, punoi me mua, po të kupon 20 sa vjet, 25 vjet që punon ti. E prodhoi me një fjalë me cilësi si edhe unë, që gjithmonë për të ardhmit, me ani diçka pozitive, se kjo po, si puna pemë, që po fillon të zanje duke tha.
ka pas vlera shumë të mëdha, gjetjen e materialit si që janë imanit, ku Tiranës në kërko më zërë, një të malë, fare, ku dion se sa qaj, e bona bolla 1-2-300 copë që koka. Gjetjen e materialet si kanë ardhur tash për jashtë shtetit, ka nama të mira që mund të jetë, edhe duke bërë informacione, duke bërë konsulta me mua, tana herë të jep mendime, absolut, nuk mund t'i kundërshtoj. Sa të merr kohë ti tani për ta prodhuar një çifteli? 3-4 ditë mund t'i harxhoje. Në një çifteli, ja? Po, ato vlerën e kanë jo një koeficient ditësh, sepse ajo ka vlerë pa fund vetëm për ta vizituar unë, një çifteli nga këto, unë paguaj derë sa bën çiftelia unë, se një, me që do po gjeti. Megjithatë, ajo si do me marrë, nuk ka pse diskuton vlerën, sepse ajo mas pari nëse do bie grada ti do t'i shtim me gradën e generalit, më në shkon e bie në grada generalit. Pra vlerën çiftelisë jep personi si jep vlerën. Jo ai që është. Edhe djali i tij Nduet Çuni ka mësuar bërin e çiftelisë dhe mendon të trashëgojë tek vajzat e tij, të cilat tashmë kanë mësuar të bien kësaj vegle muzikore shqiptare. Ju jeni brezi i 4 që e keni trashëguar prodhimin e çiftelisë. Ju vetë bëni me pasion këtë punë? Po, vërtet, unë jam brezi i 4 e bëj me shumë pasion. Këtë edhe në përgjithësi punimet që janë me drumë. E kemi trashëgim, duhem ta bëjmë, na pëlqen ta bëjmë dhe mundohemi ta bëjmë mirë ose shumë mirë. Përveç punimeve të ndryshme me marrë dhe me çiftelinë tradicionale, me riparimin e çiftelisë. Paka shumë duke ndihmu babës, është profesionisti tamam i kësaj fushë. Megjithatë, mundohemi ta bëjmë sa më mirë. Çfarë do thotë çiftelia për ju? Çiftelia është një instrument i popullor, i traditës tonë, që e kanë përdorë brez mas brezi. E kanë bërë thjesht, por e kanë bërë mirë, i kanë ra mirë. Dhe tani kemi filluar mundohemi ta bëjmë më cilësore, më të përshtatet kohës, më. Ju si familje përveç se e prodhoni çiftelinë, sigurisht dini edhe t'i bini, i mësoni. Unë për vete nuk i bie se kam ikë në shkollë i vogël edhe ishte kohë kooperativës që nuk i binte kushat shumë për vetë kohën që ishte. Pastaj u ktheva pas disa vitesh që mbarova shkollën dhe unë nuk i bie, vajza ka filluar t'i bjeri, ta mësoj baba. Merrem me riparimin e çiftelisë, e idojmë se si do bëjmë, me modelet se si do i bëjmë, edhe sigurisht edhe mundohemi tregtojmë nga pak. Atë që keni në dorë, keni drejt përfundimit? Në çfarë faze Kjo është? çiftelia është në fazën e është dhënë forma, është gry nga mrena, është dhënë forma nga jashtë, është përgatit pothuajse edhe kapaku që kësaj ndahet nga sipër, që ngjitet. Pastaj pasi përgatitet që ngjitet edhe po themi në gjuhë popullore bishti i çiftelisë, ai zgjidhet pozicioni si vendoset, hapet një kanal këtu me dorë ose me makineri. Pasi përgatitet e montohet, fillon pastaj faza tjetër, vumja e perdeve, themi në gjuhën tonë, vumja e kunjave, vumja pjesëve tjera, aksesorëve që ka këtu poshtë që mban telat, pjesën prap tjetër që mban telat këtu, dhe avash, duke u marrë baba me shumë kujdes me ta. Në mënyrën, vendin të perdeve, pastaj kualidoni, bjejve, telat, e kështu, ka proces tjetër prap. Ju vetë vajzave tuaja doja trashëgosh këtë punë, apo do i lësh që të
shumë e vështirë ta gjanësh me kaq vjetimta. Kjo me kaq vjetimta për shembull disa mund të jetë 400 vjeçare. Dhe brenda është drum akustik, është tamam për këtë. Të pyes pak për me çfarë lloj drurësh mund të bëhet çiftelia përveç manit? Çiftelia zakonisht është prodhuar me dru mani, por çiftelia prodhohet edhe me dru tjerë, prodhohet me dru arre, prodhohet me dru pajne. Dru pajne zakonisht pajne e zezë, që është më fort, është më ngjeshur, është prodhuar pak, po me cilësi edhe me dru shelne, që zona tona kanë pak, është del shumë e lehtë, del shumë e pashme, del e bardhë. Po më e qëndrueshmja kush është nga këto lloje? Më qëndrueshme, më gjatësia. Më rezistentja është e drunit manit, është edhe drunit palnes, sigurisht edhe ars është. Njëkohësisht, tani kohët e fundit ne përdorim edhe drun që vjen nga landruni që vjen nga jashtë, që janë s'po jo për menemin, por druna cilësor, qoftë si ngjeshje, qoftë si përbamje, edhe janë të forta dhe dalin shumë edhe të pashme. Dua ju sot në ditët e sotme, e prodhoni çiftelinë akoma në mënyrë artizanale me duar apo edhe me makineri të kohës? Çiftelia prodhohet në mënyrë artizanale, në makineri të kohës janë gjëra të vogla që përdoren, ngryhet me sqepar me dorë, prihet me dorë, pothuajse pjesa më e madhe e punës bëhet me dorë. Bëhet me dorë do i kujdes të jashtëzakonshëm, nuk arrin lehtë ta prodhojë as kompjuteri me pajisje cilësore, përse nuk arrin që ta majë si model. Edhe do shumë kujdes të jashtëzakonshëm kur e prodhon. Pastaj nuk bie sikur duhet. Sa është çmimi i një çiftelie? Apo variojnë çmimet? Çmimi i çiftelisë varion nga çmime të ndryshme, nuk ka i çmim fiks. Sigurisht që për njerëzit këtu në vendin tonë kemi dhënë më lirë, duke qenë se kemi prodhuar dhe për ata njerëz që më shumë njoh.
bashkohen me morceta, dhe gjitha këto pjesë që jenë këtu, do të shtrëngohen me këto pykat sa të do të gjitë në të kallit. Po të kallit, po nuk pa takim 100%, nuk e përballojnë atë, edhe për pamje, edhe për forca. Po kjo lidhje, shumë perfekt. Ne kemi pa lidhë me gjalma. Ako në vetë. Edhe i shumë, ashtë operacion si është shumë i sukseshëm, edhe i shpejt. Marrë kjo,